Përshëndetje, zotri Krasniqi, dhe faleminderit që gjetët kohë të jeni edhe musafir i në emisionin të Kamenica. Mirë se gjeta, ju faleminderit për ftesën, kurse ju vëllë dëshiroj punë në barë. Zotri Krasniqi, sa klube i ka Kamenica? Sa klube sportive? Gjithsej, Kamenica ka 10 klube sportive dhe prej pas luftës relativisht ato klube kanë qëndru, 10 klube gjithsej. Kemi klubin e futbolit Dardana nga Dardana, kemi klubin e futbolit Kaolini nga Karaqiva, dy klubet Karates, klubin Roganat Atletike, si klubi mai sukseshëm. Gjithashtu kemi klubin e Shahut dhe të Shenjtaris. Ju përmendët njëri nga klubet më të sukseshëm. Mund të flasim pak më shumë për cilat janë klubet më të sukseshëm përgjithësi, sipas traditës po, suaj. Po gjithsesi se do të flasim, po duke pas parasysh se garojnë në nivele të ndryshme gara në nivel republike, mund të them se një nga klubet që nga pas lufta është klubi Atletikës Rogana, që ka pas mjaft suksese si në arenën vendore dhe atë ndërkombëtare. Është klubi i futbollit Dardana që gjithashtu në periudhën e pas luftës ka bagarën ligën e dytë Kosovës futboll, siç është edhe klubi Kika, po ai klub është shuar. Gjithashtu me plot sukses ka garuar në ligën e dytë Kosovës dhe tani që të dy klubet, edhe Kaolini dhe Dardana, luajnë në ligën e dytë të futbollit Kosovës në grupin B. Por edhe klubet tjera mund të them se kanë pasur rezultate dhe një nga klubet që mund të mburrni këtë sezon është klubi i voleybollit të vajzave nga Moçovërci Flaka, i cili klub garon në ligën e parë të Kosovës. Kur flasim pra për klubet sportive, gjithashtu është një pyetje që shumë shqiptarë bëjnë dhe ndoshta nuk kanë përgjigje për momentin. Deshta ta shtroj këtë pyetje duke bazuar në kërkesën e qytetarëve për palestrën sportive. Ka shumë spekulime, më ndihni diçka për palestrën sportive, kur do të përfundoj? Palestra sportive ka kohë që ka filluar të ndërtohet, ka vite, dhe është dëm që është vanu ka shumë, si për qytetarët, por më rësishmi është se sportistët e kanë prit me pa dorim, por që ajo është vonuar, dhe unë po besoj dhe po shpresoj që pranvera e vitit 2014 do të gjetë e përfunduar. Unë e kam thonë dhe në disa intervista tjera se palestra sportive është mushkri e sportistëve të komunës unë, dhe unë po besoj që ajo do të përfundoj dhe aktivitetet do të zhvillojnë klubet tona, të komunës tonë në atë palestër, e cila i plëson kushtet ndërkombëtarisht. Është një palestër me një kapacitet prej 1500 ulseve, është një palestër moderne, dhe unë shpresoj dhe lutem që ajo palestër të përfundoj sa më shpejt. Unë personalisht kam pas mundësi të shoh disa foto që i keni bërë me Ministrin e Kulturës, zotri Memli Krasniqi. Po. Keni shtru bisedën e palestrës sportive? Gjithsesi jo vetëm me ministrin, por me drejtorin e departamentit sportit, zotri Iberale, kemi diskutuar dhe kemi biseduar për mundësi që kjo palestrë të përfundoj sa më shpejt. Është çështje procedurash, por problemi kryesor është problemi i mjeteve financiare. Dhe unë me sa kam informacion ato mjete janë siguruar nga ministria, sepse një pjesë të atyre mjeteve është dashur ta sigurojnë edhe komuna, por mbulojnë e pjesës së kulmit në një anë të palese dhe e ka përfunduar dhe unë besoj që pas vitit të ri do të fillojnë intenzivisht punët dhe do të përfundoj palesta. A do të kenë çdo qytetar qasje në palestrën sportive apo do të jetë me pagesë? Keni në një plan më konkret që... Sa i përket kësaj është herët flas, është rëndësishmja që spari të përfundoj palestra e pas taj të diskutojnë, po gjithsesi që ajo është e qytetarë dhe qytetarë dhe zhvillojnë dhe aktivitetet të tyre sportive dhe kulturore, por në ratë e para ajo është e sportistëve të gjithë komunës sonë, si të atletëve, të futbolistëve, të shahistëve, por ajo që na jemi duke u munduar dhe po punojmë edhe si shoqëni dhe si kolektiv është jemi duke punuar që posa të përfundoj palestra, të përfundojmë edhe me themelimin e klubit të basketbollit për meshkuj dhe femra, gjithashtu edhe klubit të futsalit për meshkuj dhe femra. A parashifat pra dhe rregullimi i stadionit të qytetit Agushi Supi? Unë besoj shumë që në 2014 është janë qasët e fundit kur ne duhet mendojmë dhe ta ndërtojmë apo ta riparojmë stadionin, sepse është një nga elementet me të rëndësishme të komunës sonë, jo vetëm të sportistëve edhe të qytetarëve, sepse një pjesë të qytetarëve zhvillojnë aktivitetet e tyre sportive në atë stadion dhe për mua është
mersisht e papranueshme dhe nuk do ta pranoj asnjëherë atë pamje çfarë e ka ai stadium, por që na nuk kemi pas mundësi të bëjmë diçka më tepër. Më tepër, kemi pas mungesë të mjeteve dhe ajo varet shumë nga edhe nga ministria, po edhe nga niveli lokal, varet sa do të ndajnë mjetet dhe si do të programohet që të ristrukturohet stadiumi. Unë besoj që stadiumi i Kamenicës në vitin 2014 do të marrë pamje tjetër. Janë thashë edhe njëherë më parë që është e fundit, është koha e fundit kur ne duhet mendojmë për stadionin dhe për të mirën e sportistëve dhe qytetarëve tonë. Çdo ditë e humbur, pa punon atë, është humbje për çdo sportist në komunën tonë. Për arsye se ai plotëson gjitha kushtet, vetëm duhet një dorë njeriu dhe investim solid për të rregulluar edhe stazat atletikës, edhe zhveshtorët, edhe ulset dhe bari i stadionit. Unë po shqyrzoj rastin, ne kemi disa shikus online që janë nga diaspora. Sa është e nevojshme ndihma e tyre për klubin Dardana, pasi që edhe ju i vetë jeni sportist apo lojtar nëse nuk a bëjnë në këtë klub? Unë realisht jam futbolist i KF Dardanës që nga viti 1999 këtej, por edhe para luftë duke kaluar në për gjitha shkollat e në shkollën e futbolit të Dardanës si pioner, junior e mëtutje. Ndime e tyre është e mirë sa ardhur, me gjithë se ata kanë ndimu edhe klubin tonë, edhe klubin e Kaolinit edhe Traganës, por ndime e tyre ka qenë modeste, kryesisht ka qenë pajisje sportive, por shka unë jam falenderu, sepse po mos të ishin ata, vështirë se do të bënim aktivitet edhe Dardana si klub edhe klubet tjera. Por gjithë se ka donatur nga jashtë, ka njërë cilë dhe kanë ndimua, unë edhe njëherë i falenderoj, sepse ka sportist, komuna jonë gjithmonë ka pas sportist, do të ketë dashamirë dhe ka pas. Dhe në vazhdimësi e kanë ndihmuar, por që tani për tani kërkesat e klubeve janë të mëdha, sepse është rritur kotizimi i klubeve, referimi i klubeve, transporti, transferet e lojtarëve, e shumë çështje të tjera. Unë i falenderoj njëherë sepse Kamenica është vendi sportistëve, duhet të jetë vendi sportistëve, por që ne si kolektiv, si shoqëni, si komunitet i sportistëve duhet të punojmë më shumë për të mirën e sportistëve, për infrastrukturën sportive që nuk është as pak e lakmueshme. Si shihni ju klubin KF Dardana pas një viti apo dy vite? Me klubin Dardana kemi filluar nga intenzivisht të merre me reorganizimin, si me kryesi, me sillën e lojtarëve të ri që nga tetori vitit 2011. Patëm një rezultat jashtëzakonisht në sezonën 2012-2013, por që në fund në barazh dështuan dhe humbëm nga KF Llapi dhe po të fitonte KF Dardana ndeshje, sa do të ishte pjesë e Ligës së Parë të Kosovës. Thot diferenca ishte mes 3 pikëve dhe sot Dardana bën pjesë përsëri në ligën e dytë, e motivume për të vazhduar edhe më tepër të futur në ligën e parë të Kosovës, po në mungesë të mjeteve financiare klubi është në gjendje të mjerueshme, edhe pse si drejtori jemi mundu të bëjmë diçka më tepër, por thënë të drejtën dhe të vërtetën klubi ka nevojë për shumë donatorë, për shumë investues, për shumë lojtarë, për shumë njerëz dhe dashamirë që përkrojnë dhe mbështesin financiarisht. Por deri me tani, unë po shoh që ky klub ka rezultate, po rezultatet pa mjete financiare në kohën e sotit është vështirë të arrijen. Dhe problemi kryesor është të mjetet financiare, por jo vetëm i klubi Dardana, por i gjithë klubeve sportive të komunës sonë për dhe të Kosovës. Zotri Krasniqi, sa është e rëndësishme përkraja qytetarve, jo në aspektin financiar, apo si që qujmë vetëm si fanca, pa. Sa është rëndësishme, qëfar i ndimon kjo? Normalisht, këtu janë gjëra që duhet të përkohen njëna me tjetërën, duhet të bashkërëndohen, si ana financiara e morale. As një klub në botë nuk mund të egzistoj pa financa solide dhe pa tifozët e saj. KF Dardana ka tifozët e saj, është themeluar para 2 vitesh dhe ata janë Ultras Dardanët, që në çdo ndeshje mbështesin dhe që nga pas lufta, vitin e kaluar është thyer një rekord historik në qytetin tonë, pasi në një ndeshje futbolli ku Dardana fitoi kundër Vllaznisë Pozhranë me rezultat të thellë 4-1, sipas informacioneve të sakta, në atë ndeshje kanë marrë pjesë 4700 tifoz nga komuna jonë. Do të thotë, sa më shumë të ketë rezultate klubi në nivel lige, gjithashtu do të shtohen edhe financimet, po edhe përkraja morale, edhe përkraja e publikut të saj. Dhe për fond, unë me gjithë dëshirë dhe t'jo jepësha një hapësirë të vogël për një mesazh për gjithë qytetarët, arsi në Kosovë dhe në diasporë. Unë i falenderoj gjithë qytetarët e komunës sonë, gjithë ata sportistë që jetojnë në diasporë,
I falenderoj për kontributin e tyre të palodhshëm në këto 14 vite po flas të pas përfundimit të luftës dhe gjithë ata që e ndihmuan sportin e komunën tonë para luftës. Ne nuk do të harrojmë bashkimin e Koratinit, nuk do të harrojmë klubin Kika që në një ndeshje futbolli pa thyer një rekord prej 12,000 shikuesish. Dhe ne sot nuk po mund të arrim ta shtojmë nivelin edhe të sportit, edhe të kthimit të publikës në tribunat tona. Por unë e di që gjithë ata bashkë qytetarë tonë, gjithë ata dashamirë sportit që jetojnë Perëndim, syt i kanë kanë dhe shikojnë dhe gëzohen me ata arriturat dhe rezultatet tona. Atëherë kur ne ngecim me rezultate dhe me të arritura gjithsesi ata dëshpërohen. Por unë po mendoj që Dardanës do ta presin ditë të mira, pasi infrastruktura sportive është koha e fundit kur do të rregullohet dhe unë po besoj që brenda këtyre viteve do të përfundoj së rregulluar edhe palestra sportive si sa në pranverë në vitet 2014, por po besoj që do stadiumi i qytetit Agush i Sufi. Dhe kështu që do të krijohen kushtet për të zhvilluar një sport solid. Ju falenderoj edhe një herë, ju dëshiroj punë të mbarë, suksese dhe gjithashtu gjithë shtetarët e komunës sonë.